Qyteti Madridit po përballet me një rritje të numrit të rasteve me COVID-19. Megjithatë, autoritetet refuzojnë të vendosin kufizime më të ashpra. Kur na ndajnë disa ditë nga kryqëlindja, qendra e Madridit është e mbushur me qytetarë të cilët nuk ruajnë distancën fizike. Ne do të vazhdojmë të mbajmë të njëjtat masa të cilat na sollën rezultate të mira. Do të vazhdojmë të rrisim ndërgjegjësimin tek qytetarët. Shtrethimin gjatë natës dhe do të punojmë në këtë mënyrë. Ne nuk do të rënojmë bizneset, s'do të mbyllim sektorët e turizmit, pra nuk do ta përkeqësojmë ekonominë më shumë. Ndërkohë që dyqanet, lokalet dhe restorantet janë të mbyllura në shumicën e vendeve evropiane për të parandaluar rritjen e kurbës së infektimeve, në kryeqytetin e Spanjës vazhdon jeta e zhurmshme. Megjithatë, qytetarët shprehin se janë të shqetësuar rreth kufizimeve të lehta. Kjo do të ndikojë pasi ne do të shohim pasojat në janar dhe shkurt. Një gjë e tillë ndodhi edhe në verë. Them si persona që janë ngarkuar me vendosjen e kufizimeve, e dinë se çfarë po bëjnë, sepse ata kanë shifrat e vërteta. Ne dimë vetëm atë që na thonë. Ndërkohë, ekspertët kanë paralajmëruar se mungesa e masave më të ashpra mund ta çojë vendin të përballet më shpejt se vendet e tjera me një val të tretë të pandemisë COVID-19.